Чора бе, огльом бувша. Огльом бувша. О, а ко, бре. А ко даш ни мак мир се оне деко череш ма га бо чере. Схо. Кеш по духа те. Вало ю. Ta nuk din vesh ta gjojnë që shtu si kafsh, edhe hajtë rrash. Bote, po. Jo, në kur të kalzoj, da shpën ta më shmend në kajtë. E, edhe në qështu jam. Edhe në jam qështu. Shtonja, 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 shtonja. Jo, në këmë hongër. Shtonja. Orines, apë nga bon buk? Hajë për dosh. Qa për da nga e këzën? A pa më mëse me e këta për më të më të të më të Qa për da nga e këzën? Që për gjithë së mos më ndonë. Qa për da? O e këzën? Qa për da? Qa për da? Qa dosh? Qa dosh? Vo, salam, shu, qa dosh? Salam me da bu. Ane, ja u përzi i bashkë. Rinesa, ha? E di kjo zemë. Po. Kome palo me to, kusme. Orna. E, ti jeve bubi. Falë, rrëshet. Ustani. Kje pa kjerë me tine të pulë atë. Boje copat, copat, bërë, dhe s'kushe. Veç mi qitë më përtejrë dhe mi qitë. Krejt, gjitha. Po të më shplaje pa të lutët. Okej. Shpirtima, nga dja? Anuse? Që në fredi zharë? Po anë të vetë edhe njëherë vishë vetë. Vishë edhe njëherë. Kërkesa ojshë apë të në tuj. Mishë që pjata i me mbrem ku eshë? Kushe ojshë pjata në ti me mbrem? Gjitha jo mishë, ore, ku vakti mishë i more? Që shakall grek i thu që s'po të vjen bre more? A të ka dhënë dhe është një para publike të këmë po, e ti mos me adhënë... E di unë që hulli, e di unë që hulli. Edhe herë në gucë, që që këmë... A ti për mësëna? E jam jo është, që tha? Në zdi me bohe gërë. Në grekë mirë se herë dhe shpirtin. Mirë se gjitha. A qa jeti që, qa jeti... Në flasin jashtë. A besu që apo të? A pëtush duke pas të drejtë. Po qikë mu së më gjelë zot ashtë në bukë, po mjenë kërë. Po, ke drejtë. E, më së gjutë në.